Mund të vazhdojmë. Herën e kaluar, ne së fundmi bëm folëm rreth kapacitorëve, ku kapacitorët është një konstrukt i përbërë nga dy komponentë, të cilët janë përcjellës, ku njëri ka një ngarkesë q dhe tjetri ka një ngarkesë -q. Dhe herën e kaluar ne përmendëm disa hapa, të cilat përdoren për të gjetur se sa është kapacitanca. Dhe ajo që përdoren në C-ja do t'jetë e barabartë me Q përmbi V. Dhe për këtë, ne kishim disa hapa cilat do t'i ndjekim. Së pari, shikojmë konstruktin e përbërën e dy përcjellësat, të cilat do të përbëjnë në kapacitorin tonë. Dhe presupozojmë që kemi ngarkesë Q-ja është e barabartë me Q. Ta shkruajmë në këtë formë. Ngarkesa është e barabartë me Q. Pastaj, duke përdorur ligjin e Gaussit ose ndonjë ligj tjetër që mbart ndonjë simetri, ne mund të gjejmë fushën elektrike, pra gjejmë E-n, dhe fusha E-n mund të gjejmë si funksioni i relacioneve që kemi E dhe S, është e barabartë me Q-n e madhe në këtë rast, pjesëm për epsilon 0. Kjo është hapi i dytë. Hapi i tretë do të jetë kur ne të gjejmë diferencën potenciale, e cila është e barabartë me minus integralin e dl, pra gjetëm vën, por një gjë nuk do të harrojmë, është që të gjitha të vlera numerike që ne do të gjejmë, do të vëmë re se kjo vëja, ose diferenca potenciale midis dy pllakave, është funksioni i q-s. Dhe përveç se është funksioni i q-s, ne do të mirpresim, ose ne do të presim që varësia e potencialit mbi q të jetë lineare. Dhe kur themi lineare, do të jetë diçka që është, nëse ngarkesa arritet 2 fish, diferenca potenciale midis dy komponenteve të kapacitorit do të rritet 2 fish. E kështu me radhë. Në momentin që është lineare, ne mund të themi që kur të gjejmë në hapin e katërt, kur ne të gjejmë C-n, C-ja do të jetë barabartë me Q për mbi V, por ndërkohë mos harrojmë që V-ja është funksioni i Q-s. Këto që do të thjeshtohen dhe neve do të ngjelet një shprehje, e cila do të jetë e pavarur nga ngarkesa. Dhe kryesisht, kjo do të varet nga gjeometria, për shkujtu gjeometria, ose parametrat gjeometrik, ose kryesisht do të ketë bëj me tradicionalisht shpritet një shprehje që tjetë shprehje vëllimore, ose ku dimensionet sipërfaqe dhe distancë të përfshihen. Pra, këto janë disa hapa të cilat ne i përdorëm, dhe herën e kaluar zgjidhëm dy shembuj se si mund të gjenim kapcën për sekond për gjetur cën për kapacitor të ndryshëm. Ndërkohë, një gjë tjetër që mund të shtojmë këtu është që kjo është energjia. Është edhe çështja që në shqyrtimin e kapacitorëve ne kemi edhe një shprehje tjetër ku kemi të bëjmë që energjia e një kapacitori do mund të shkruhet e barabartë si që katror përmbi C. Dhe në këtë rast, arsye që e shkruajtëm këtë gjë është se kur bëjmë analizën e një kapacitori, kjo do ishte metoda e parë, metoda nëmër 1, dhe kjo do ishte metoda nëmër 2 për të gjetur kapacitën e një kapacitori. Dhe në lidhje me këtë, ne mund të shprehim, mund të ndërtojmë relacionin ku energjia e një sistemi do të jetë e barabartë si funksioni i V-s ose diferencës potenciale. Dhe për këtë ne mund të shkruajmë që një energji pambarimisht e vogël si funksioni potencialit do të shprehet si V dq. Pra edhe po shikojmë njësitë, çdo gjë do të jetë në rregull. Thjesht për të përkujtuar pak a shumë, mbaj mend se diferenca potenciali nga një pikë është Kq për mbi R, Kq1, kurse energjia për dy grimca të cilat janë në një distancë të caktuar R, kjo mund të shprehet Kq1, Q2 për mbi R.
Pra, edhe nëse mund të kemi pak mund të harrojmë këtë lloj relacionesh, megjithmonë mund të shkojmë tek shprehjet e cilat relativisht janë më të lehta për të mbajtur mend dhe mund të konkludojmë që më të vërtetë një energji pavarësisht e vogël, si funksioni potenciale dhe ngarkesës mund ta shprehim në këtë formë. Tani një shembull që mund të shqyrtojmë këtu është për shembull është në herën e kaluar kemi analizuar një rast kur kishim një ngarkesë Q1 e cila ndodhe në një pikë caktuar, dhe ne sollëm nga infiniti, sollëm një ngarkesë tjetër Q2 në një distancë r. Kjo ishte Q2-shi, ose një distancë r1-2, distancë midis ngarkesës 1-sh dhe 2-sh. Në këtë moment, ne mund të konsiderojmë një problem tjetër, ku nëse këto ngarkesa janë pikësore, ne mund të mendojmë një grincë që është më e madhe, e cila ka një rrezër r, dhe neve mund të në kërkohet se sa është energjia elektrostatike e cila nevojitet për të konstruktuar një sistem të tillë, e cila është e gjitha është nuk është pikësore, është ka një vëllim të caktuar, ka një densi të caktuar, po e quajmë rho v, pra densia ngarkesës për njësi të vëllimit, e cila do të ketë njësi kulomb për metër kub. Dhe çështja është si mund ta gjejmë energjinë e cila duhet, energjinë elektrostatike, e cila duhet ose e cila harxhohet për të konstruktuar një sistem të tillë. Për një herë kthehemi mbrapsht te problemi më parëshëm, si e gjetëm energjinë e një sistemi i përbërë nga ngarkesa Q1 dhe Q2, ne konsideruam sa është potenciali V për shkak të Q1-shit në këtë distancë caktuar, dhe këtë potencial e shumëzuan me Q2. Në mënyrë të ngjashme, ne këtu do të konsiderojmë këtë të njëjtën situatë, ku do të nisim konstruktin e ngarkesës nga qendra, nga pika 0, dhe pastaj nga dalë do të mendojmë sikur në një rrezë të caktuar r, ose do të mendojmë sikur në rrezë të caktuar r e vogël, do të kemi një ngarkesë dhe ne sipër kësaj krahas ngarkesës do të sjellim një ngarkesë pavarësisht të vogël, e cila po e bëjmë këtu me të kuqe. Për shkak të simetrisë, do të ishte relativisht e lehtë për ne që këtë ngarkesën e re, e cila do të shtohet këtij konstrukti me qenë jeshile, nëse do të ruanim simetrinë dhe do të mendonim sikur ngarkesa e cila do të shtohet ngarkesës së mëparshme do të ketë këtë formë. Dhe është logjike, pasi ne mund të mendojmë sikur vazhdimisht ose mund ta mendojmë si një kokër qepe që normal në fillim kemi pak material, pas e shtojmë shtresa dhe vazhdojmë në këtë formë, më vonë mund të shtrojmë një shtresë e cila përndërpozitohet me ngjyrë të zezë. E kështu me radhë. Vetëm një gjë që duhet është mirë të kujtojmë këtu është nëse ne kemi në një rrezë r një vëllim e cili është e barabartë me 4/3 pi r në kub. Ky është vëllimi në rrezën r. Dhe nëse e shumëzojmë të densinë e ngarkesës rv, e cila i takon tjetu rv, kjo do tjetë e barabartë me qën fillestar, qënja si funksion i rës. Dhe kjo do të quhet si kur është Q1-shi në problemin e mëparshëm. Pra kjo është ekuivalente me Q1-shin, e cila ishte ngarkesë pikësore, të cilës i sollëm pranë ngarkesën e dytë Q2. Tani, në këtë rreze, ne mund të atashojmë direkt pas kësaj ngarkese, në rrezën R, mund të shtojmë një ngarkesë tjetër Q, të cilën mund të shprehim të barabartë me një densi rv, që shumëzon një vëllim pavarësisht të vogël. Vëllimi pavarësisht i vogël, i cili do të shtohet her pas here, duke menduar dhe në momenti që flasim për vëllim pavarësisht të vogël, ne këtu do të konsiderojmë një shtresë e cila i shtohet ngarkesës së mëparshme, e cila ka një rrezë delta r. Për këtë delta v-ja, kjo do të konsiderohet sikur ngarkesa që do të shtohet ngarkesës së mëparshme ka një rrezë r, delta r. Dhe nëse kjo është delta r, dv-ja, vëllimi ndërkohë, kjo v-ja do jetë vëllim ose ta gatrojmë me potencialin për një moment me lejoni që vëllimi po e bëjmë me v të vogël. Kjo do të jetë rho që shumëzon 4 pi r në katror dr.
Njësitë kemi atë në rregull, kjo ishte kulon për metër kub, këtu kemi të bëjmë me metër kub, pra njësia del kulon dhe kjo këtu që do po konsiderojmë këtu, kjo është ekuivalente me Q2-shin, e cila është ngjarjesa e dytë që i sillet këtij konstrukti, nëse do të kishin të bënim me ngjarjesa fiksore. Atëherë këtu kemi Q1-shin dhe Q2-shin, dhe ne ajo që mund të bëjmë këtu është që mund të duke pas parasysh këto njëri bazë, mund të themi që puna pavarësisht e vogël do të jetë barabartë me v dq dhe v-ja është e barabartë me k q përmbi r. Ky është potenciali në sipërfaqen e jashtme të kësaj ngarkese, pasi ne dimë që për ngarkesa fiksore potenciali gjithmonë shprehet me këtë formë k q përmbi r. Dhe kjo do shumëzohet me rho v 4π r katror dr. Kjo është puna pavarësisht e vogël. Dhe ajo që na ngjelet neve në këtë moment është thjesht ne duhet të si ta themi, ne thjesht duhet të integrojmë të dy krahat e këtij ekuacioni për të gjetur integralin, kjo është kjo përmbi r, që janë fakt është funksioni i r-s, pra kjo që e këtu është funksioni i r-s. Pasi kjo do jetë 4/3 π r në kub rho v, pra këtë shprehje në fakt mund ta detajojmë edhe pak, pra këtu do të kemi k jashtë konstante, k mund ta lëmë jashtë, tjetër mund të shprehim për një moment edhe rho v si konstante që do të qëndrojë jashtë, se redencia e cila është dhënë fillimisht. Këtu pastaj do të kemi konstante tjetër që është 4π, që shumëson 4π, dhe brenda integralit do të kemi të bëjmë me qr-ja është e barabartë me një sekond. Kjo është rho v-ja, kjo i përket Q2-shit, po e quajmë për një moment, Q1-shin është gjithashtu e barabartë e ka dhe një rho v. Atëherë lejoni këtë bëhet rho v në katror, që shumëzon atëherë këtë pjesën po e shkruajmë, se si kisha shkruar më përpara, 4/3 π r në kub rho v, po këtë e nxorë jashtë. Çka kemi tjetër? Kjo është 4/3, kjo është Q-ja. K në kemi nxjerr jashtë, që shumëzon 1/r. Thjesht kjo këtu është vetëm Q-ja. K në kemi nxjerr jashtë, 1/r ne kemi brenda, që shumëzon 1/rh kemi nxjerr jashtë. 4π-n e kësaj e nxorëm se e pa më përpara. Këtu kemi r katror dr. Pra po shikojmë pak a shumë, kjo shprehje do të modifikohet, do nxjerrim edhe disa variabla jashtë, por vëmë re se integrali do të ketë formën, ndërkohë ta përfundojmë këtu, këtu kemi k, densia e ngarkesës për njësi të vëllimit rho v në katror, kemi 4π në katror, 4π e gjitha në katror, pjestim për 3, pjestim për 3, 4π në katror, pjesim për 3, dhe brenda integralit do të kemi për një moment, po eliminojmë pak këtë informacioni këtu, kemi të bëjmë me r në fuqit të 3, r në fuqit 2, r në fuqit 5, pjesim për r, kjo është r në fuqit 4 dr, për këtu kemi r në fuqit 4 dr, dhe këtë integral do të marrë nga 0 dhe tek r-ja. Kur r-ja e madhe, është rrezja e këti e kësa sferi që kemi në këtu. Atëherë, po të zvëndësojmë shprehjet në cilat po punojmë ne këtu do të gjejmë se këtu do të kemi të bëjmë me kjo gjitha, është e barabartë, ta shkruaj këtu lart. Kjo është me r në fuqi të 5, pjestim për 5. Pra energjia këtu ngjelet puna e bërë ose energjia e sistemit, kjo do të jetë e barabartë me kemi zonësojmë përgja konstante, k-ja është tradicionalisht aty, kemi 1/3 dhe 1/5, është 1/15, pra kemi 1/15 ngjelen këtu. Kemi të bëjmë me rho v në katror, që shumëzon. Mund të bëjmë një gjë tjetër në këtu, mund të pra këtë bëjmë 15 e vendosim këtu, këtu pas e kemi 4π e gjithë në katror. R në fuqi të 5, R në fuqi të 5, 4/3 në kub, ok, pra këto janë, kjo është përgjigja.
Dhe kemi diçka tjetër në këtu për ta mendojmë pak, atë të drejtën. Jo, me kaq kemi të bëjmë. Ndërkohë k, mund ta shkruajmë gjithashtu si k-ja, ku jetë e barabartë gjithashtu me 1 mbi 4 pi epsilon 0, për cilës mund të shtojmë ndonjë term që është e barabartë me 4 pi, por në total besoj se kjo është një përgjigje e mundshme. Katër pi epsilon 0, dhe këtu do të kemi të bëjmë me 4 pi atë shtoni 4 pi, kjo është e barabartë me rho v në katror, që shumëzon 4 pi, që pra këtu njëra iku 15 epsilon 0, 15 epsilon 0, kemi ndaj term tjetër që kemi harruar, rën fuqit 5. Pra kjo është energjia ose puna e bërë në këtë sistem. Kjo tani, pse na duhet neve? Na duhet sepse kemi dëshirë që ta implementojmë në një rast tjetër, të cilën do të përdorim për të gjetur C-n. C-ja është e barabartë me pikë pyetje, këtë shembull do e bëjmë së shpejti. Pra thjesht ky është një shembull i cili na duhet. Përveç saj, mund të shtojmë edhe informacion tjetër që puna përderisa ne e shkruajmë këtë punë është e barabartë me VDQ. Këtë DQ pra, shpesoj se kjo pjesa, ose kjo shemull që së po pamë, besoj që kjo është i qartë. Ndërkohë, këtu kemi VDQ. Kjo do të shkruhet gjithashtu si është proporcionale me rrog V, që shumëzon V, kjo është. Pra, në vend të qës, ne mund të shkruhet, nëse do të gjejmë punën e gjithë, në vend të qës, ne mund të shkruhet densi, herë vëllimin, ose një vëllim të ta barimisht e vogël, dhe nëse shkojmë të rho dhe vdq, fani rho dhe vdv, ku kjo është vëllim, kjo ka njësi metrë kubë dhe kjo ka njësi volt, për këtu, ne mund të gjejmë që në vend të rhos, ne mund të shkruajmë densia është e barabartë me divergjencën e D-s. Po D-ja është e barabartë me permitivitetin herë fushën elektrike. Pra, edhe këto dy shprehje mund t'i përdorim. Kemi shprehur më përpara këtu në klasë që gjithmonë kur fillojmë të analizojmë elektrostatikën, ne kemi dy postulata, të cilat i marrim si gjithmonë të vërteta, ku postulata e parë kishte të bënte me divergjencën e fushës elektrike, dhe atëherë ne patëm thënë që është e barabartë me rho pjesëtim për epsilon 0. Pra kjo është divergjenca, kjo është postulatë që thonë e vërtet, nuk kemi pasur asnjë mundësi që të vërtetojmë të kundërtën. Dhe postulata tjetër ishte që rotori i S ishte barabartë me 0. Tani, nga kjo konkludojmë këtë, pra shumëzojmë dy krahët me permitivitetin. Kjo mund të jetë për vakum, mund të jetë barabartë me epsilon 0. Atëherë këtu ajo që bëjmë ne është që kjo do të jetë barabartë me divergjencën e D-s që shumëzon vënd, që shumëzon vëllimin, dhe që këtu pastaj ne kemi të bëjmë me divergjencën e D-s, këtu pastaj divergjencën e D-s dhe V-s, këtu po të bëjmë disa manipulime të shkurtra, ne do të gjejmë që kjo do të jetë barabartë me produktin e D her S që shumëzon vëllimin. Pra integrali përgjatë vëllimit. Dhe këtu, kjo do të quhet densia e energjisë në një sistem dhe i takon që nëse në këtë krahu këtij kemi të bëjmë me xhaul, këtu njësia e D her S do të jetë barabartë me xhaul për metër kub. Pra kjo është njësia që do të ketë kjo lloj produkti. Në fakt, në këtë shprehje ne mund të duhet t'ju kujtojmë diçka të vogël. Këtu në fakt na duhet edhe një term tjetër, të cilët nuk e kemi shkruar, sepse vazhduam duke përdorur të njëjtën shprehje. Termi që na mungon këtu, na mungon një koeficient këtu. Këtu dhe gjithandaj.
Dhe ky termi që duhet vendosur këtu, nëse mbajmë mend, ne herën e kaluar patëm diskutuar një rast ku kishim jo vetëm dy pika, vetëm dy ngarkesa fiksore, nëse do të kishim dy ngarkesa fiksore, programi do ishte relativisht i lehtë, po në momentin që kemi më shumë se dy pika, ajo që neve do na duhet të përdorim është që energjia gjithmonë është e barabartë me 1 të dytën që shumëzon shumën e QIVI. Besoj këtë pjesën e mbajmë mend, dhe herën e kaluar ne patëm shkruar edhe një patëm bërë një prezantim të cilë kishte formën deri diku të një matrice ku kishim shprehur numri kolonave dhe numri rrjeshtave ishte barabart me sa ngarkesa kishim. Pra, për faktin se ku kemi shumë ngarkesa në sistem dhe shprehet në këtë formë, kemi këtë elementin 1 të dytën. Dhe që do të thotë, në fakt, këtu edhe këtu do kemi 1 dyta, 1 dyta, 1 dyta. Kjo për hatër të që mos bëjmë gabime në llogaritje, por këtu gjithashtu konkludojmë se densia e energjisë mund është e cila do të marrë energjia për metër kub do të jetë e barabartë me produktin skalar të d që shumëzon e. Njëkohësisht, kjo mund të jetë gjithashtu e barabartë me permitivitet që shumëzon e që shumëzon e përsëri. Të gjitha këto terma kanë këtë formë. Por kjo është po, kështu mund ta luajmë dhe ne dim fare mirë që produkti skalar i një vektori me vetveten jep madhësinë e saj në katror. Pra densia e energjisë gjithashtu do mund të shprehet si permitivitet që shumëzon e në katror. Pasi kosinusi midis vetorit e me vetveten është i barabartë me 0, kosinusi 0 është i barabartë me 1. Pra këtë mund ta quajmë si densia e energjisë. Pra këtë shprehje dhe matët në gjaun për metër kubë. Pra, në regu, atër këtë loj, që përmësuar nga të dy raset, thjesht nga të dy raset, përsëritëm dhe njërë, se si mund të vërësim energjimi sistem, të cilën e zhjithën në këtë shembullin këtu, pam gjithashtu se si mund të konstruktojmë relacionin në pisë densisë e energjisë dhe fushës. Dhe në të rast është fusha elektrostatike. Në dy rastet do të bëjmë ndërsimin e energjisë së fushës për rastin e fushës magnetike, por për momentin kjo është për fushën elektrostatike. Sot gjim gaz. Tani në lidhje me këtë, do të bëjmë një shembull, mund të thjesht mund të shikojmë një kapacitor i cili ka dy paka paralele. Dhe në të dy paka paralele, ne mund të shikojmë se sa është energjia. Sa është energjia e akumuluar në një kapacitor. Energjia do të jetë e barabartë me 1 dyta integralin vëllimor të permitivitetit që shumëzon e në katror dv. Dv është edhe njërë, është metër kub, këtë një si ka, dhe në kapacitor paralel, në dim që fusha elektrostatike brenda i kapacitorit, cili po e mendojmë si part ka këtë konstrukt, fusha elektrike është konstante kudo, dhe në vend të e-katrorit, ne mund të themi 1 dyta integrale më stavojnë, për një dytet, her v në katror, për një d në katror, pas në kapacitor, ne dim që diferenci potenciale një dytë patër, në disim për diferencen, një patër që ne quajnë fusha elektrostatike, dhe këtu pastaj, për shikojmë këtu, në sekund të kemi integralin vëllimore. Dhe këtu termat cilat janë konstante, mund të nxjerrim jashtë integralit, pa kemi të bëjmë me këto shuma, dhe energjia në këtë kapacitorin, këtë do tjetë e barabartë me 1 dyta, permitivitet, V4, V2, integrali i vëllimit. Dhe integrali i vëllimit është i barabartë me çfarë? Qoftë se kemi të bëjmë një kapacitor me distancë d dhe në sipërfaqe A, sa është vëllimi të cilin mund ta mbushim këtu brenda, pra bëhet fjalë për këtë vëllim këtu. Ky vëllim këtu është i barabartë thjesht me sipërfaqen e një pllake të kapacitorit, shumëzim për distancën. Atëherë këtë gjithë integralin mund ta shkruajmë përsëri 1 dyta
të rësëse në bajtën në, që ishte një sinë me të kuk, një dyta, përmitimit të vën katëror, përmit dhe katëror, a her dhe, dhe kjo dhe tjetër barabart me një dhe fjeshtohet këtu, kjo dhe tjetër barabart me përmitimit të vën katëror, përmit dhe dhe, her a. Pa kjo është energjia në të sistem, dhe kjo dhe tjetër barabart me gjithashtu kjo energji, me shkujtë në diku këtu një dita që ka të rëmë të një kosisht, energjia që në shkujtë në barabar një dita të dhe në katë rëmë. Po të zëvëndsojmë, pra këto të dyja janë në ekvivalent të me një e tjetër, dhe nëse ke është kjo rast, ne mund të shkujtë për sëri që kjo energji, mund të shkujtë të që barabar në një dita cërën katëror, dhe po të shikojmë këtë shprejhje, dhe këtë shprejhje, ne do të në duhet të thjeshtojmë një të dytën këtu, një të dytën, thjeshtojmë dhe vë katërorin, dhe gjejmë për kapacitorin, që në të rast, të të shkojmë këtu në këtë krah, kjo është fusha elektrike për një kapacitor me plaka paralele, që kjo është këtu, dhe vera e cës, dhe verë numerike do tjetë barën barën, së jo, është barën barën me permitivitet për A për bitë dhe. Këtë verë për kapacitorin e plaka paralele, e gjithëm edhe herë në kaluar, kër përdorëm ato 4 hapat për cilat përkuvizuam një ngarkesë që, gjithëm fusha elektrike, pas e gjithëm diferencën potenciali me të dy plakave, pas e mborëm që për bitë dhe. Ato hapat, kër përdorëm ato hapat, ne gjithëm këtë verë për cënë. Njëkohësisht, ndërkohë që po bëjmë analizën energjetike të një kapacitori, dhe duke zëvendësuar gjejmë energjinë që është akumuluar ose e akumuluar në këtë vëllimin e brendshëm të kapacitorit, e gjetëm, e barazuam një dytë CV katror, gjetëm të shprehje pra përsëri, gjetëm dhe një shprehje të ngjashme. Në mënyrë ndërkohë, diçka të ngjashme mund ta bëjmë edhe për kapacitorin në formë me simetri cilindrike, ku në këtë rast mund të mendojmë që kemi një përcjellës me rreze të brendshme A dhe një përcjellës me rreze B. E shkruaj këtu, pikëndarëse është këtu. Dhe pra kemi si një kabull koaksial. Dhe këtu për shembull, herën e kaluar ne e gjetëm se sa është C-ja ose kapacitanca e këtij kapacitori. Dhe në këtë rast mund të mundohemi përsëri ta gjejmë duke përdorur analizën energjetike. Dhe këtu, ajo që na duhet neve të bëjmë, është që të shkojmë që energjia elektrostatike e akumuluar në këtë sistem është e barabartë me 1 dyta integralin nga A-ja te B-ja e energjisë, të cilën po ta shkojmë densia e energjisë E, që shumëzon D vëllim. Po kjo është vëllimi, po e shkojmë më të vogël që mos të ngatrojmë vëllimin me potencialin, me volt. Dhe këtu në këtë moment, ne ajo që na duhet të përdorim është që do të dimë fillim sa është fusha elektrostatike. Fusha elektrostatike në një distancë R nga qendra, nëse kjo është R-ja, pa në këtë distancë, ne kemi llogaritur disa herë më përpara, kjo do të jetë barabartë me qen që ndodhet në pllakën e brendshme, pjesëtim për 2 pi epsilon 0. Sekond, pjesim për 2 pi epsilon 0 lr. Kjo është fusha elektrostatike. Ndërkohë, e dim që këtu do të zëvendësojmë një shprehje që është këtu. Pra, kjo shprehje do të duhet për ta zëvendësuar këtu, pra do të vazhdojmë të një dyta që shumëzon thjesht që ta dallojmë pak më mirë dhe marrim këtë shprehje këtu. Në cikla do tjetë permitivitet që shumëzon n katëror. N katëror do tjetë këtu qën katëror, pjesëtim për 2 pi n katëror, mund t'ingërë gjithë n katëror, 2 pi epsilon 0. Pjesëtim për l katëror r katëror, 1 për mbi l katëror r katëror. Kjo për momentin, sa për shkujtëm, sa për shkujtëm këtë shprehje. Pra kjo ka njësi
gjaur për meter kub. Pyetja është, si mund të shkruajmë dv-n, si mund të jetë një vëllim i cili ka një farë simetrie cilindrike. Një vëllim që duhet të jetë një simetri cilindrike, mund të konstruktojmë diku këtu brenda. Pra mund të mendojmë sikur të kemi, po të mendojmë një tufë me letra, kjo besoj është shumë i qartë që shumë për jush mund ta kenë gjithë qartë këtë situatë. Po jam ku kam një tufë me letra unë, të cilat po ti rrotullojmë në këtë formë, ne na duhet të dim vëllimin, dhe këtu ka shumë fleta, po ti shikojmë pak me kujdes, dhe ne na duhet sa është vëllimi i fletës së jashtme. Për shkak kjo fleta që është këtu, kjo fleta që është jashtme fare, sa ka vëllimin kjo që do t'i shtohet në moment që i shtojmë ose kjo është cilindri on fillestar, marr dhe copë letër tjetër dhe e shtojmë. Pyetja është sa vëllim shtuam ne këtu? Vëllimi i kësaj flete së re që është shtuar është mund ta shkruajmë me sipërfaqen e kësaj fletës të gjithës, shumëzim për trashësinë. Trashësia, kjo është fletë, dhe kjo fletë ka trashësinë delta r. Pra aq e vogël, pra është pambarimisht e vogël dhe po e shkruajmë me delta r. Atëherë ne këtu mund të themi që pra kjo letra, prita mendoj për një moment, kjo letra do të sillet rreth rrotullit cilindrit dhe sipërfaqja e kësaj letre që kam unë këtu, njëri parametër do të jetë i barabartë 2 pi r. Pra një parametër është 2 pi r. Parametri tjetër është l, e cila do të jetë gjatësia e këtij cilindrit, kjo është l-ja, l e madhe. Pra është 2 pi r l. Kjo është sipërfaqja e letrës, e cila ju bashkëngjit një cilindri përbër nga po të njëjtë cilësi letrash, madhësi letrash. Ta shumëzojmë tani me vëllimin, që është delta r trashësia. Kjo është delta r dhe kjo është dv. Dhe kjo e ka njësinë metër kub. Atëherë ne na vjen vetëm që shumëzojmë 2 pi r l dr. 2 pi r l dr barës. Vazhdojmë këtu. Atëherë ne ajo një gjë që mund të bëjmë sa më shpejt është që të vëmë re njërë se çfarë varësie ka kjo, ose e para mund nxjerrim konstantet jashtë. Cilat janë konstantet këtu? Një e dyta, kjo është konstante, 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 konstante. Të vetme vlera që janë konstante, janë këto vlera këtu që do i bëjmë ngjyrë të kuqe. Pra kemi këtë, këtë, edhe këtë. Pra kemi 1 për mirë katror herë r dr. Dhe kjo 1 për mirë katror herë r dr është 1 për mirë r dr. Po sipari mund nxjerrim jashtë konstantet, pra këtu do kemi kjo 2 pia mund të shtohet me një 2 pi që është këtu. Dhe këtu do të kemi atëherë q në katror pjesëtim me 2 është ky dyshi i parë, 2 pi është ky 2 pi këtu, ishte në katror po një 2 pi u eliminuan. Kemi permitivitet tur permitivitet në katror, kemi një epsilon këtu. Çon nga ngjël tjetër, kemi l katror këtu l, në ngjëlet një l të poshtë, tjetër s'kemi më element besoj, dhe do në ngjelet 1 për mbi r, dr, dhe integrali është nga a-ja tek b-ja. E kjo do t'i edhe barabart me q katror, kjo është 4 pi epsilon, në fakt 1 për mbi 4 pi epsilon është barabart me k, thjesht për të lecu dhe drasën, për është me thjesht me k, për zvëndsoj këtë shprinjë. Se këtu kemi 2 pi 4 pi epsilon, paroj, atëherë kjo është k që katror, pjesëtim për l, që shumëzon l nën e b për mbi as. Pra kjo është energjia e një çakim tjetër që katror për 4 pi epsilon 0 l, 4 pi epsilon 0 l. Nuk është shumë e vështirë në fakt kjo. K në heqim 4 pi epsilon 0 l. Tani, në këtë moment, thjesht, ajo që duhet bëjmë ne, është që të barazojmë këtë vlerën e energjisë që sa po gjetëm këtu, me këtë shpërim këtu. Pra, këtu, në thjesht, barazojmë këtë energji me këtë shprejhje, dhe, jo, në fakt mund tjetë më e voliqme, të barazojmë me këtë tjetër. Për faktin se e kemi në mënyrë eksplicite, e kemi në mënyrë komplet të dukshme, që në madhe, pra, këtu që katrori, edhe këtu është barabartë me që katror, një dyta do thjeshtohet, që katrori do iki, dhe C-ja që do gjejmë këtu, pasi bëjmë zëvendësimin midis këtyre dy shprehjeve që po i rrethojmë me të kuqe, këtu ne do gjejmë që C-ja
Për këtë konstrukt do të jetë barabart me 2π permitivitet herë l pjestim për l në b për mbi a. Dakor? Pra, që bëndoj tani, thjesht përsëritëm kapacitorët, mësuam që densia energjisë e akumuluar në një fushë elektrostatike është e barabart me këtë. Këtë shprehje e përdorëm në dy shembuj të ndryshëm, ku shembulli i parë ishte kapacitori me pllaka paralele, këtë A herë D po eliminojmë për momentin. Pra kishim bëjmë me këtë kapacitorin, me këtë shembullin këtu, me pllaka paralele, dhe shembulli i dytë ishte rasti këtu, për një kapacitor, e cili është në formë kasimetri cilindrike. A ka ndonjë gjë të paqartë deri tani? Në gjithë paqartë? Jo.